Siç tham në fillim të martën e kaluar, kryetarja e kuvendit të Shqipërisë Josefina Topalli së bashku me një grup deputetësh të Parlamentit të Shqipërisë dhe kryetarin e bashkisë së Shkodrës bëri një vizitë zyrtare në Mal të Zi. Gjatë kësaj vizite, ajo u takua me autoritetet më të larta malazeze dhe drejtuesit e partive politike shqiptare, gjithashtu vizitoi edhe komunën urbane të Tuzit. Ndiqni kronikën e gazetarit Nik Kalaj. Kryetarët e parlamenteve të Malit të Zi dhe Shqipërisë, Ranko Krivokapis dhe Josefina Topalli, janë pajtuar se ndërmjet dy vendeve nuk ka çështje të hapura dhe se ato me hapa dinamike po lëvizin drejt BE-s dhe NATO-s. Pas takimit në parlamentin e Malit të Zi, Topalli tha se është e kënaqur me marrëdhëniet e mira ndërmjet dy vendeve. Marrëdhëniet tona me Malin Zi janë më të mira se asnjëherë tjetër. Në fakt, niveli i shkëmbimeve në nivelet më të larta, nivel presidentesh, kryeministesh, kryetar parlamentesh, shkëmbime në nivel kryetar bashkisë dhe kryetar komunash janë shumë intensive, janë shumë pozitive dhe janë më të larta se asnjëherë tjetër. Besoj se Shqipëria dhe Mali i Zi po ecin që të dyja me hapa dhe në drejtimin e duhur të historisë në proceset integruese. Është gjë shumë pozitive që Mali i Zi është përfshi në planin A3+2 shit bast me Bosnjë-Hercegovinën përveç Shqipërisë, Kroacisë dhe Maqedonisë. Uron që Shqipëria në prill të bëhet antare plotë NATO-s dhe kjo do japin mundësi që të mbështesin hapat e mëtejshme të Maqedonisë në proceset integruese. Ne në Shqipëri konsiderojmë sukses tonin çdo sukses të çdo vendi që kemi përreth. Çdo sukses i Kroacisë dhe sukseset e Kroacisë të Malit të Zi kanë qenë të mëdha, ne konsiderojmë si sukseset tona. Sukseset të Maqedonisë, të Kosovës dhe të vendeve të tjera janë sukseset tona, sepse çdo hap pozitiv në drejtim të integritetit është sigurt ta ketë bërë vendi jonë, sepse shkojmë përpara si era jonë të sigurt me një nivel më të lartë të zhvillimit të ekonomit me një perspektiv më të qartë. Fakti që Mali i Zi ka pas një rritje ekonomike prej 8% është diçka pozitive, ashtu si që ka pas dhe Shqipëria. Dhe me thani jemi dy vende me potencialet më, me perspektiv të madhe dhe me një kuraju për të ecur përpara në reforma. Mali i Zi dhe Shqipëria tregojnë se si brenda një kohe të shkurtër mund të bëhen përmirësime permanente në nivel të integrimeve europiane dhe në NATO, gjithsesi të kartës së Adriatikut. Mali i Zi dhe Shqipëria janë vendet më dinamike në rajon sa u takon integrimeve drejt BE-s dhe NATO-s. Mendoj se baza e çdo regate, në këtë rast garës drejt BE-s dhe NATO-s, është ajo që quhet vendi udhëheqës në krye. Në një pjesë të integrimeve udhëheqës Shqipëria, këto janë integrimet në NATO, kurse në pjesën tjetër gjithsesi në integrimet evropiane udhëheq Mali i Zi. Thelbi i lëvizjes së shpejtë është ndryshimi i vendeve udhëheqëse dhe stimulimi të tjerëve që të lëvizin ashtu. Marrëdhëniet në mes të Malit të Zi dhe Shqipërisë mund të jenë shembull për rajonin. Linja e vendeve Maqedoni, Shqipëri, Kroaci, Mali i Zi dhe Bosnjë-Hercegovinë janë garancia mirë se rajoni duhet të bëhet vend i sigurt, e kështu edhe i besueshëm për investues të jashtëm që janë aq të nevojshëm për vendet tona. Është rast të falenderoj Republikën e Shqipërisë për përkrahje për antarësim të Malit të Zi në kartën e Adriatikut. Vlerësoj se Mali i Zi ka bërë hap të mençur drejt integrimeve europiane dhe euroatlantike kur e ka njohur Kosovën, duke theksuar se me këtë ka ndihmuar Serbinë që të drejtohet në rrugë të drejtë për zgjidhjen e kësaj sfide. Topalli është takuar edhe me presidentin e Malit të Zi Filip Vujanović, me ministrin e punëve të jashtme Milan Rocen dhe kryetarin e komunës së Podgoricës Mjomir Mugosha. Ajo pati takime veç edhe me liderët e tri partive parlamentare shqiptare, Mehmet Bardhin, kryetar dhe deputet i Lidhës Demokratike në Mal të Zi, Vasel Sinishtajn, deputet i Alternative Shqiptare dhe me deputetin e kryetarin e Unionit Demokratik të Shqiptarve, Ferhat Dinoshën. Ndërkaq, në fund të vizitës, kryetarja e kuvendit të Shqipërisë, Josefina Topalli, vizitoi edhe komunën urbane të Tuzit, ku u takua me Smalçun Mulajn, kryetar i komunës urbane të Tuzit, dhe Nikol Camaj, kryetar i kuvendit të komunës urbane të Tuzit. Kam pas mundësi që të takoj antar, deputet, shqiptar, të partive të ndryshme, të grupimeve të ndryshme,
Unë jam shumë e kënaqur që isha një orë më përpara në takim me kryetarin e bashkisë të Podgoricës dhe tani jam këtu në Tuzë së bashku me kryetarin e komunës dhe kryetarin e parlamentit të Tuzit. Ne kemi bërë shumë plane. Në të ardhmen kemi parashikuar që takimet midis nesh të jenë periodike. Sigurisht Shqipëria ka qenë më fokusuar në periudhën e kaluar tek Kosova, tek betejë e saj për liri, tek pavarësia, tek njohja pavarësisë, tashmë që Kosova ka marrë rrugën e saj të integrimit, ne do kemi mundësi që të bëjmë projekte konkrete midis komunave shqiptare dhe jo vetëm shqiptare, të Malit Zi nga njëra anë dhe të komunave shqiptare në pjesën shqiptare, që të përfitojmë fonde nga Bashkimi Evropian. Unë jam shumë e gëzuar që kryetari i Bashkisë së Podgoricës, kryetari i komunës së Tuzës dhe kryetari i parlamentit kanë ide dhe vizion të qartë mjaft që ne duhet të punojmë në të ardhmen për projekte, për programe, për infrastrukturën, për shkurtimin e rrugëve, për vendosjen dhe hapjen e kufive të tjera të përbashkëta, për shfrytëzimin e liçenit ton të përbashkët. Në shkurt fillon ndërtimi i rrugës nga Shkodra në Hanihotit. Padyshim do jetë shumë e rëndësishme rruga që do fillojë nga Kroacia, do vazhdojë nga Malizi për të vazhduar nga Shqipëria. Hapësirat po bëhen gjithmonë dhe më të afërta dhe ne më afër njëri tjetrit në të gjitha aspektet. Duam se mund të fillojmë konkretisht me disa projekte të natyrës kulturore, të koncerteve, të hapjes ekspozitave të kulturës dhe të projekteve të cilat së bashku komunat nga Malizi dhe komunat dhe bashkitë nga Shqipëria do të depozitojnë në Bruxelles për të marrë fondet caktuara dhe këtu duhet vetëm vullnet, vetëm vizion dhe vetëm studime të rëndësishme. Unë jam shumë e gëzuar dhe e ngroht nga pritja që më është realizuar në të gjitha së bashku me gjithë kolegët e tjerë. Ndërkaq sa i takon pozitës së shqiptarëve në Maltezi dhe qendrimit të Tiranës zyrtare, ajo u shpreh se integrimet evropiane dhe euroatlantike janë proces i cili do të ndikojë që shqiptarët gradualisht ta përmirësojnë pozitën e tyre, por që edhe Shqipëria është e gatshme të ndihmojë në këtë drejtim. Tirana sigurisht që është mbështetëse e të drejtave të shqiptarëve kudo që ato janë, duke respektuar suverenitetin e çdo shteti, të drejtën e qenurit qytetar të një shteti të caktuar, por unë besoj se në proceset integruese edhe statusi dhe standardet që kërkohen janë më të larta dhe në këtë aspekt unë nuk kam arsye për të mos qenë optimiste. Por Shqipëria do të jetë bazë, ndaj u thash dhe takimet në të ardhmen do t'jenë në formën një kalendari dhe periodike dhe të përcaktuara për të qenë dhe në kontakt më direkt dhe më intensiv me njëri tjetër. Vizita e Topallit në komunën urbane të Tuzit është vlerësuar si historike sepse paraqet vizitën e parë të një autoriteti të lartë të shtetit shqiptar në këtë tredhë.